Nuk rri dot pa Big Brother VIP Kosova dhe jam këtu me një letër për të sqaruar dhe për të dhënë një analizë të saktë një nga situatave që ka plasur në shtëpi, që ka tre personazhet më të komentuar, ndoshta dhe më të dashur nga publiku. E fjalën këtu e kam për Klodin, Elionën dhe Lundrimin. Do të ndalem fillimisht tek raporti që ka pasur Klodi dhe Eliona. Kur është futur në shtëpinë e Big Brother Kosova VIP 4, Klodi u shpreh në klipin prezantues se ka dikë jashtë. Pra i gjithë loja ti pas ka qenë këto flirtet dhe ky playboy në shtëpi siç kemi parë në këto pothuajse 60 ditë. Por këtë fakt ai nuk e tregoi për publikun, por në javën e tretë kur u fut në shtëpi Labinot Rexha, noti i famshëm, në arsenalin e informacioneve që ndau për banorët aty, e tha dhe këta për Klodin, që ka dikë jashtë, por me sa duket Eliona bëri sikur nuk e dëgjoi. Përgjatë këtij rrugtimi, më saktë, me datën 8 dhjetor, që i bie një muaj para në prajmin aso kohe, opinioniste Leonora Jokupi, e cila cilësohet nga audienca si avokatja mbrojtëse e Elionës, u shpreh që unë nuk besoj në të shifte, por do të më pëlqente që të shikoja Klodin dhe Elionën. Pra e hodhi grepin, e hodhi sinjalin, e hodhi mesazhin, duke ditur që Eliona i dëgjon shumë mirë komentet që bëjnë opinionistët, ndoshta kjo për të ndikuar dhe një lojë me një dorë nga produksioni. Pra, ku është ndeshmëria e Leonorës që tha do të më pëlqej që të shikoja të shift Klodin dhe Elionën, duke e ditur që ky personazh ka dikë jashtë. Këtu fillon gafa e parë dhe mungesa e sinqeritetit dhe një keq informacion që u dha nga Leonora. Jam munduar që të bëj një kronologji të gjithë situatës për të parë se kush ka lozër dhe jo. Padyshim të dy kanë luajtur, edhe pse tani Eliona ka gjetur pretekstin e provokimeve që po bën Klodi orët e fundit me Benitën. Por Benitën e kemi parë të tillë në Big Brother, sa me Tonin, sa me Klodin, nuk e ka problem që të luaj. Edhe informacioni që Klodi ka dikë jashtë e tha dhe Toni që ishte në kapsul dhe që u rikthye sërish në Big Brother, që ja dha këshillën e drejtpërdrejt Elionës, shiko se Klodi ty po të përdor, qëndroi larg dhe ajo as për këtë informacion nuk e ruajti shumë, vijoi me kafshimet ndaj Klodit. Nga ana tjetër, Eliona i ka thënë Klodit, kushtu me shokët unë nuk sidhem, qa në një moment preken përgjatë këtij rrugtimi dhe Klodi her pas here i ka thënë që po i futesh thellit, por i mendon gjërat më shumë se ç'janë. Por unë e kam parë një lloj tendence përgjatë kësaj kohe të Elionës për t'ia veshur Klodit këtë pëlqimin dhe për të luajtur këtë lojën e çifteve që është bërë e bajatshme në Big Brother dhe nuk ka se ka ndonjë sens. Klodi ka thënë gjithmonë që jemi shok. Dhe Leonora ja ka cekur shumë mirë që Klodin e ka parë që sillet si shok, edhe pse ja holli bombën që donte të shikonte si çift. Sa kaq një tjetër situatë që vlen për të komentuar dhe vlen për të përmendur është kur Lundrimi, i cili ka marrë një pesh ndasie dhe ka marrë sipas disa videove një lloj largimi nga Klodi, por edhe pse mbrëm në mesnatë ku Klodi vajtoi që qao dhe që ishe prekur nga situata le themi një lloj sherri që kishte me Elionën dhe që në krahun e saj tani më është pozicionuar Lundrimi, edhe pse her pas here i ka thënë që kjo lojë që ju të dy po bëni, e ka theksuar shumë mirë që e ka ditur dhe e kanë ditur çfarë loje për luajnë dhe tani më do të presim pasojat. Më pëlqen qëndrimi i Lundrimit se ka qenë i saktë dhe në fund të ditës nuk është aty për të bërë avokatin apo mbështetësin as të Klodit as të Elionës, edhe pse kanë atë kimin që të gjithë e kemi parë që është e natyrshme dhe që i ka lidhur të dy personazhet Lundrimi me Klodin, dhe pse shumë mund të jenë paragjykuar se mund të jenë një çift që po e luajnë këtë dhe mund të kenë në fjalën që tha dhe Toni biseksualitetin, por në shumë raste Eliona është shprehur që nuk jam ndjer e manipuluar nga Klodi, pra nuk jam ndjer e përdor, por shikoj një lloj tendence, ndoshta për të zhvilluar dhe një lloj dinamike, si temi të sinqert, më shumë virale po bëhet papastërtia dhe qelburia që kanë banorët në atë shtëpi, që i gjen plerat vend e pa vend kudo e kudo, e me qëra fjala do futet xheneta më duket për ta pastruar, por duke mbetur thjesht tek kjo treshe që ka marrë më shumë vëmendje dhe ka më shumë informacione, sipas Elionës është Klodi, i cili orët e fundit, edhe për shkak të lojës që bëri Big Brother që i ndau në 3 grupe, në grupin ku ishte Klodi, që ishte Toni dhe Benita, Klodi e ka provokuar Elionën me elastikun e duarve, me labelën, pra gjëra vogëlcira, dhe pse në rrjet një fanbase i Elionës janë hedhur duke e mbrojtur,
jam dakord me situatën ku Ludoli i ka bërë shenjat të papërshtatshme, i ka bërë veprime të papërshtatshme duke i vënë litarin në fyt gjanse për të mbytur apo do të ngul thikën siç ka bërë. Dhe më pëlqeu kur Hygerta i tha Elionës ti duhet të reagosh tek situatat, jo të rrish e pastaj të flasësh. Pastaj ajo Edit që hodhi se 15 janor sërish u tërhoq, edhe kjo me Klodin. Pra, nuk dua të bie dakord me ato që thuhet që loja e Elionës është thjesht që të viktimizohet, që të jetë e qetë dhe që të jetë si një lloj gjuajtje për banorët e tjerë, por drejt që ta haj, gojën e ke aty dhe e dim të gjitha provokimet që ka bërë Eliona. Edhe kur i tha Klodit asë kohë për Benitën që pse po merresh me një femër të lehtë, tani e kuptoj. Sipas saj, ai do të merrte për të bërë këtë love story me Elionën, e cila e të zgjat situatën, pra e bën shumë të koklavitur dhe jo Benita që me një hajgare mund ta mbylli raportin. Këtu e kuptoj pse ka thënë pse merresh me një femër të lehtë. Pra nuk ka qenë dhe nuk është Eliona as angjëll siç pretendon avokatja e saj, opinioniste Eleonora Jakupi, por sidoqoftë është një rrugtim i gjatë, pothuajse 2 muaj afërsisht që po shkojmë të këtij lloj dashuri që duan të shikojnë, edhe pse është një lloj loje që të dy e kanë luajtur, bie dakord që ditët e fundit dhe orët e fundit Klodi mund të ketë bërë ndonjë provokim me Benitën, por aty janë për lojë dhe aty do të luajmë gjithçka. Karta e Klodit është kjo e një Don Juani, e një playboy, por nuk i ka dhënë kur shpresë Elionës, ndoshta për të pasur atë lloj afërsie dhe për të shkuar tek ai pëlqim që Eliona e pranoi në një nga primet, e tani më ku mori Klodi telefonatën nga e dashura, u tërhoqi dhe kishin këtë konfliktin. Sigurisht që unë shikoj si një lloj nxitje nga produksioni për të pasur një lloj debati, e çfarë do të ndodhë më tej, por ajo që është përfolur shumë që do të ketë një lloj ftoje të raportit të Klodit dhe lëndrimit, mund të ketë vërtetësi nga lëndrimi për t'ia thënë gjëra troçe dhe ndoshta Klodi për të ndjerë i ngarkuar, por miqësia tyre vazhdon siç ishte përqafimi mbrëm në mesnatë ku Klodi po qante që ishte i prekur dhe që pati një lloj shkarkimi aty, ai ishte për mikun e tij dhe kjo është një tjetër cilësi e lëndrimit që ju gjeten pranë banorëve ku janë në vështirësitë e tyre. Kaq ishte troçme Redin se është një situatë që ka pafundësisht detaje dhe për të analizuar, por më kryesorja është mos harroni të bëni subscribe kanalit tonë Koha Jo në YouTube.